Skënderbeu kërkon të rikthejë lavdinë e volejbollit të femrave. Për të realizuar një gjë të tillë, zyrtarët e klubit, ekipi një ka besuar një emër të njohur të volejbollit shqiptar, Shkodranit Besnik Lisha. Së bashku me trajnerin I cili vjen pas një eksperiencë një vjeçare te Vllaznia, do të jenë pjesë e Skënderbeut edhe tre volejbolliste të njohura Shkodrane. Por priten edhe blerje të tjera të nivelit të lartë. Megjithatë, Lisha nuk është I nxituar kur tha se rikthimi kërkon kohën e vet, duke treguar se ka një projekt të përcaktuar mirë në bashkëpunim me klubin. Unë e marr mend shumë mirë se është një periudhë që unë kam luajtur vet sport dhe Skënderbeu ka kanë elitat e volejbollit, jo vetëm se ka kanë elitat, po ka pas një sistem tjetër, edhe shumë më të avancuar sa koha që kena pas. Shpresojmë që me e këthy traditën e Skënderbeut. Kena shumë vajza talentume, kanë ardhë dhe tre vajza për Shkodrën, mendoj që kena me pas një ekip shumë kompetitiv këtë vit, plus Korça që ka bërë ka shumë sistemi organizimit volejbollit a shumë më mirë se në qytetet tjera për mendimin tim. Edhe ka me kenë një qytet me të ardhme shumë mirë të volejbollit. Këta vajza kanë mendimu shumë volejbollin, të shi sistemi dhe në kohë për me nëshu. Me këta tre vajza kena me pas një ekip shumë fort për me konkuru me nivellet tjera të me skuadrat e tjera të vendit, nërsa sistemi ndon gradualisht ndon punë, ndon vite për me ndryshu, por besoj që këta vajza kanë me prumë diçka të veçantë, domethënë te ekipi I Korçës. Klubi Shumë Sportesh është treguar I gatshëm për të investuar me qëllimin e mirë për të rikthyer edhe një herë tjetër Skënderbeun e njohur të viteve 60 deri në 90. Le të shprehemi zyrtarisht që në këtë sezon sportiv me një projekt për disa vjetë, ne kemi konfirmuar tashmë pjesëmarrjen e specialistit metodistit më të mirë në volejboll për Shqipëri, sot për sot është Besnik Lisha. Dhe ndjehem shumë krenare që arrita me shumë përpjekje dhe me shumë vendosmëri ta marrë Besnik Lishën dhe të jem bindse për projektin tonë, për cilin edhe ai është shumë entuziast. Pjesë e kësaj skuadre do të jenë edhe shumë volejbolliste, cilësore korçare, të cilat kanë vite eksperiencë në lojën e rjetës.